Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të gazetave të përditshme. Gazeta Panorama çelët me titullin Njohja e pronësisë, kompensimi, vendimi i ri për përfituesit me ligjin 7501. Agjencia e pronave sqaron procedurat e reja për njohjen e pronësisë në dosjet që nuk kanë ende vlerësim financiar. Ç'ndodh me ata që kanë përfituar me ligjin 7501. Fevziu rëfen përballjen historike mes Leka Zogut dhe Ramizalis, si nuk i dhanë dorën njëri tjetrit. Analiza e Blendi Fevziut për historiografinë shqiptare gjatë komunizmit. Leka Zogu, kriminal që në moshën 5 vjeç. Meta rivendos pllakën e dëshmorëve të tendës së Qypit në Skrapar. Zbardhet përgjimi babales me kunatin. Gjata, pse është shkelur kushtetuta? Kërkesa e plot për prokurorin nga avokatët e gazetarit Oldashi. Ervis Martinaj dhe Erjon Hato në burg, si u largua Elvana Gjata. Avokatët nuk kishte konflikt. Gjyqtari në Strasburg, Komisioni Europian për zgjedh kandidatin, emri. Shoqërohet me trafikant. Opozita letër Ruçit për Tauland Ballën, reagon deputeti. Një opinion nga Agron Gjekmarkaj mban titullin Një rrugë të vetme, kryeministër. Nga Myftar Barbulushi, shkenca plagos aspirinën dhe magjinë e saj. Nga Lek Tasi, ekonomia, 100 fshatrat dhe kalaja e Këlqyrës janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, përgjake në rrugët, vdesin dy të rinj. Aksidenti rënd në Surrel, humbjetën 38-vjeçari Florenc Vishkurti. Ngjarje rënd edhe në Lushnjë, shuhet 35-vjeçari Adura. Në Prenjas, përplasje me makinë 4 gjyqtar futbolli. Federata Shqiptare e Futbollit shtyn ndeshjen. Edi Paloka, Rama rëzohet me dhunë. Popullin nuk e bëjmë mish për top. Deputeti, nuk bojkotojmë zgjedhjet, po shohim kandidatët. Në kryetari kuvendit, hapat e parë që do të ndërmarim sa po opozita të vinë në pushtet. Janë këto titull që vinë nga një intervist e Edi Palokës dhe në gazetares Valentina Madani. Nga Suleman Mato bëtojt opinioni ditës me titull Cilat ishin ato, gratë e shkrimtarve dhe artistve. Nga Vasil Kureta, analiza e ditës Shtetet Bashkuarët Amerikës Kinë, vetëm luftë tregtare. Vizita në Skrapar, betejë e tendës së Qypit, presidenti Meta, dimri i fundit i pushtuesve. Vrasja në blok, lijen një muaj në burg, Ervis Martinaj dhe shoku i tij Elion Hate. Avokatët nuk ka fakte. Intervista, opozita braktis këshillin bashkiak. Halimi, po diskutojmë djegjen e mandateve. Ëndra amerikane, ambasada, këshillat, kujdes, ja ku duhet të plotësoni aplikimin tuaj. Një material ekskluziv nga studiusi Dashnor Kaloqi, si el tituit, zbulohet dokumenti rral ku General Major Recep Kolli informon Usnikapon. Dalim pseudonimet për Peshkopin, Besniku, Rubiku, Lisi. Nuk e ndjekur përpunimet në Zia Tafqiut, Jaruk Salihut, Gjevdet Hunës dhe Qazim Strazimirit. Ylli Merja, si të kuroni mykun me bim mjekësore, përdorni rigonin dhe mushmollën, kanceri i gjirit, shenjat dhe trajtimi, janë titujt që vinë në faqen e parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, lumturie shtetarve dhe fëmijët që qajnë për kafshatën e Bukës, një analizë nga Agim Jazaj. Drejtuesit e institucioneve janë kthyer në grabitjar, sepse për ta mbi të gjitha është partia dhe jo atdheu. Votën e morën si qiragjin, por u kthyet në pronar dhe katil që gëzoni përballë nënave që nuk kanë ushqim për foshnjat. Drejt Evropës, si turma militantësh apo si qytetar. Nga Jorgo Mandili vjen artikulli ku nënvizohet ç'po ndodh me shqiptarët, pse ndihen ende të kënaqur kur i mashtrojnë dhe i gënjejnë. Arsye pse pensionistët, të varfrit, punëtorët, fermerët, qytetarët dhe studentët duhet të protestojnë. Ja përgjigjet 100 vjet më parë nga Atë Fishta. Nga Gëzim Tushi bëtojt opinioni me titull Shqipëria po plaket me shpejtësi. Nga Adriatik Rizat Dosti, largohuni.
nga Komiteti Veteranëve Vlor, Quo Vadis, Shqipëria jon. Aksioni propagandistik, të gjithë punojësit e administratës të shpërndajnë në Facebook fjalimet live të Ramës. Beqaj, ndëshkim për indiferentët. Denoncimi Maltezit, Soros është pronari i pusit të naftës në Nart. Dy ministra dhe katër agjenci shkelën ligjin për të favorizuar. U shkarkua për korrupsion, ish drejtori Aloizni Sarand, i kallëzuar në prokurori nga ministrja Gjonaj, emërohet sekretar i Partisë Socialiste. Beteja tendës së Qypit, ngjarje lavdishme luftës antifashiste nasional shërimtare. Presidenti Ilir Meta vizit në qarkun e Beratit, në teqen e Prishtës dhe nderon heronjë që ranë për atë dheun nga Riza Cerova tek zyluftar Veleshnja. Lotaria Amerikane, ambasada Amerikane u përgjigjet pyetjeve të qytetarve rreth procedurës së aplikimit. Ja çfarë duhet keni parasysh që të mos gaboni? Aktualitet, Shqipëria pranon ngritjen e kampeve për refugjatët. Vitore Stefa, Majko nuk denjoj të respektoj nën Terezën. Organizat e Kombeve të Bashkuara, status i posaçëm konsultativ për slovenët e IFIMES. Në përsi të gazetës Telegrafër është suplementi Mozaik dhe Aktualitet. Ka kësë suplement veçojnë titujt Bashkim Sulqe. Në 12 tetor takohen ish pedagogikës i të Jani Mingës. Kontrolli i lartë i shtetit, përfituesve të asistencës ju ikin parat për vërtetime. Ilir Hoxha, Sabri Dyli, reakcionari që me futbolin e ti tek 5 shtatori, do të bënde për vete një qytet. Muarem Gjafa, në 110 vjetorin e lindjes së diktatorit. Sakip Cami, për dëshmorin që uvra për shlirimin e Dibrës, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Shekulli, padi në Strasburg për Partinë Socialiste dhe Partinë Demokratike, nuk tregojnë donatorët. Dy partit fshejnë financimet, pa ditën në Strasburg. Një institut kërkoj emrat e donatorve, dy partit refuzuan, Odiseja e gjyqeve. Bashkëpunëtori Carlo Bolinos lidhje me Cosa Nostran, sekuestrohet pasuria e bosit të La Gazeta del Mezzogiorno, reagon Bolino, nuk kam lidhje me mafjen. Një koment nga Koço Kokdhima, me titullin Vota do të vazhdojnë të viden. Ndarja e tokave bujqësore, rregulli i ri për tapit, zgjatet afati për fundimit të procesit të plotësimit të titujve të pronësisë mbi tokën, për ish normarjet bujqësore, nga data 31 dhjetor 2018 në 30 qershor 2019. Aksident, rrëzohet makina në Dajt, një vdes, dy plagosen. Legalizimet, lista, 1100 qytetarët që marrin lejet në qarkun e Elbasanit. Seansa, përplasje me armë në blok, gjykata Lëneburg, Martinajn dhe Haton. Entela Prifti, gjyqtarja me pasurinë maramënse, del sot para Komisionit të Pavarur të Kualifikimit. Për 14 vite, gjyqtarja apelit të Korçës ka krijuar 59.6 milion lek, nërsa pasuria saj e paluajshme ka vlerën 17.8 milion lek. Ema Andrea, nuk kam qenë femër e stereotipit moral të shoqërisë. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Dita në faqen e parë sjell titujt çfarë po ndodh me furat e bukës. Të dhëna tronditse të një hetimi. Buka në Shqipëri manipulohet me nën përbërës kimik të ndaluara kategorikisht. Përveç se me miell serbo-rus të prodhuar para 30-40 vitesh dhe që përdoren si tagji për kafshët, buka në Shqipëri prodhohet, manipulohet edhe me nën përbërës kimik, të cilët në vendet e Bashkimit Evropian janë të ndaluar kategorikisht në të gjithë zinxhirin ushqimor të produkteve me brumra, ndërsa në Shqipëri janë lejuar me udhëzimin numër 15, firmosur nga ish-ministri Edmond Panariti. Zullumi Babale, kush tjetër do arrestohet për montimin? Klonët e një falsifikimi skandaloz, pse po sulmohet orët e fundit prokuroria e krimeve të rënda? Vrasja në blok, kush është Tropojani me Rolls Royce që bezdisi Elvanën? Kanashe Orgaqi botohet artikulli Historia dhe jeta e diasporës dhe shqiptarët e Trakës. Histori, nga Shakir Vukej, në këtë rubrik vjen artikulli Pjetër Arnori, kryetari e haruar nga demokratët dhe ngjarja e 2 prillit.
nga Ibrahim Hamza, Fierza, 20 vite nga historie një hidrocentrali. Nga Mojkom Zeqo, guxot jesh i mençur i tarifës, libri i polemikës. Telebingo, emrat e fituesve për Giron 32 dhe rezultatet e lojës botohen në brëndësitë të gazetës Dita, është gjithçka që njoftohet në faqen e parë të kësaj gazete. Gazeta Mapo në faqen e parë sjell titull të rikthimi i Babales. Politika premton sërish luftë. Gjykata e krimeve të rënda lëshoi urdhër aresti për Albert Veliun, i njohur si Babalja, dhe kunatin e tij Fredi Alizoti, detyrim paraqitje dhe për gazetarin Jetmir Oldashi. Çfarë ka ndodhur me dosjen dhe audiopërgjimin që u pretendua se ishte implikuar në trafik droge Agron Xhafaj, vllai i ministrit të brendshëm? Politika pas dosjes Babale, priten zhvillime. Palët paralajmërojnë se asgjë nuk mbyllet këtu. Prokuroria duhet të nxitojë për të zbardhur krimin në ish blok. Gjykata e Tiranës vendosi 30 ditë arrest me burg për Ervis Martinaj dhe Elion Hate, të dyshuar për akuzën e vrasjes së mbetur në tentativë dhe mbajtje pa leje të armëve luftarake. Çfarë ndodhi të njëjtën e kaluar dhe dinamika e një krimi që çoi në shkreje në armëve nga nën oficeri i forcave speciale ushtarake me Viol Bilo, truproja e këngëtares Elvana Gjata. Letra, opozita i shkruan në Ruçit, shoqërohet me trafikant, largo ballën nga delegacioni. Reagon Balla, nuk e meriton Shqipëria këtë baltosje. Politika në konfliktualitet edhe në takim me ndërkombëtarët. Ngërsh është cikli karikaturave nga Bujar Kapexhiu. Në fokus të karikaturës së sotme është reforma zgjedhore. Rilindje është diçitura e karikaturës, ku thuhet reforma nuk ka vdekur akoma. Editoriali ditës është shkruar nga Ervis Iliazaj, titullohet Politika në emër të drejtësisë së munguar. Nga Eriona Bana Canaj, si duhet të jetë profili i një juristi sot? Nga Werner Kohlhoff, kërcimi i madh i shqiptarëve. Out of box, nga Enton Palushi botohet artikulli Rasti Elvana Gjatës, pse Kronika Roz është në të vërtet e zezë. Një diskutim ndryshe për raportimet për lajmet roz dhe dëshirën e njerëzve për të qenë në vend të dikujt tjetër. Histori, Ngjela ishte properëndimor, policia e urrente. Me këtë titull botohet pjesë nga libri Në Shqipërinë Burg të Kurt Kolës, publikimi UET Press. Colors of Albania 2018, përfundon konkursi i përvitshëm, rekord fotosh në 4 vite. Në brëndësit gazetës MAPO, sot është suplementi Universitet. 13 studentët e Universitetit Europian të Tiranës, pjesë e projektit Rebus në Graz të Austrisë. Fokusi i projektit është mbi sipërmarrjen, matjen e kompetencave sipërmarrëse, duke dhënë mundësi studentëve që krahas diplomës të marrin edhe një certifikat që dëshmon kompetencat e tyre në sipërmarrje. Këto janë të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës MAPO. Gazeta Tema, Basha organizoi, pagoi dhe urdhëroi audiomontazhin Babale, jap se po sulmon krimet e rënda. Prokurorët me integritet kur kërkuan arrest për Tahirin. Patozi i Bashës, bëje revolucionin po patë këllqe o dërdimen, por jo për Babalen. Partia Demokratike që i ke marrë emrin me qera, nuk e bëri dot as kur vran Hajdarin. Lubonja kryqëzon Bashën, e bërë Partinë Demokratike parti kurvash dhe kurvarësh. Kreshnik Spahiu, 10 fakte pse pazari Lul Rama e ende vazhdon. Zyrtar dhe njerëz të ekranit marrëdhënie seksuale në qendrat e masazhit në Tiranë. Përgjimet për llogaritë të hetimit, zbardhen mesazhet erotike. Nga Merobaze botohet artikulli Lëreni Taulantin të bëjnë në një gabim. Nga Alfred Peza, babalizmi ose fenomeni që zëvëndsoj fake news. Nga Mentor Kikia, a duhet i gjykojmë Elvanën dhe sojin e saj? Nga Enver Robelli, Pasha Krishtin, Pasha Kryqin, thirëm në Viber. Enigma e shpatës së tret ensis të Skënderbeut, simbolika Aleksandrit dhe Piros, e ekspozuar krah shpatës së Mehmetit të dytë dhe Timur Lengut. Antena brenda familjes, jari entuziast pas specializimit të lulit në Londër, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Standard në faqen e parë titujt po bien këmbanat.
shenjat e orteku të krizës ekonomike, shpëndodh me bankat dhe kompanit private. Një analizë nga sektori celular tek bankat, pas largimit të Sheraton, ikën dhe T-Mobile, kompania me 24.000 punonjës të të gjithë botën dhe me të ardhura në vit 20.6 bilion dolar. Sektori bankar në Shqipëri mbylli 18 degë, ndërsa shkurtoi forcën punëtore me 88 vetë. Vizita në Skrapar, presidenti Meta në vendlindje, rivendos pllakën me emrat e 17 heronjve të betejës së tendës Qypit. Aksidenti tragjik në Tiranë, makina me 3 vetë bie në gremin në Surel, humbjetën 38 vjeçari. Prenjas, përplasen dy autovetura, njëra përmbyset, plagosen 4 gjyqtarë futbolli. Basha, ligji i ri antimafia i propozuar nga Partia Demokratike, do të bëjë që askush mos ta gëzojë pasurinë e vënë me korrupsion. Kryemadhi, takim në Kuçov, koha të veprojmë, duhet përballje sy për sy me këtë regjim kriminal. Opozita kërkon largimin e Ballës nga delegacioni stabilizim asocimit, ka lidhje kriminale, reagon deputeti Partisë Socialiste. Në Tiranë mbahet maratona. Partia Demokratike, velia i ndanë parat publike me klientin e preferuar fusha SHPK. Në prënsit gazetës Standard, sot është suplementi mistere, 10 misteret më të mëdha historike që askush nuk mund t'i zgjidhë. Gjërat më të rëndice të cilat shkenca nuk mund t'i shpjegoj. Besimet fetare dhe mitet mbi vdekjen dhe pavdekshmërinë janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Panorama Sport në faqen e parë titujt Laçi fundos Tiranën, Zemaria shpërthen në tunel. Kurbinasit fitojnë mes polemikave, tekniku brazilian tërbohet me skuadrën. Trajneri tha pas humbjes ika unë, pastaj u tërhoq, ja prapa skenat. Skënderbeu gdhini pari, presioni kalon te Kuksi Partizani, luftëtari Skënderbeu 0-2. Korçarët e Benfes në Gjirokastër fitojnë me golat e Hoxhajt dhe Ditës. Sot kryendeshja në Elbasan, Cungu, pa frik, i thyem të kujt. Trajneri, tension në kombëtare, Panucci hedh dyshime për komplot. Kategoria 2, aksidentohen gjyqtarët, Shkumbini nuk ka rival. Moshat, sherrë në Sarandë, goditet arbitri dhe anullohet ndeshja. Kamza Flamurtari bëhet dram, fiton Teuta, 4 gola për një barazim, skuadra e Dajës tronditet në minutat e fundit. Milan, Higuain shtrin Kievon, tani të fitojmë derbin. Serie A, Doppio Icardi, Interi fiton të 4 të radhazi. Angli, Liverpool, Manchester City, në fund të sfidës feston Chelsea. Aktiviteti, maratona e Tiranës, Gega sërishe para, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbërritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju ftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do të regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera, dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.